është një moment shumë i rëndësishëm për Partinë Demokratike dhe të gjithë anëtarët e saj. I ftoj të gjithë marrin pjesë në votim sepse sot tregojmë që duam të parti, që duam që të ringrihet. Dhe ringritja fillon sot kur çdo anëtar merr përgjegjësitë e veta për t'u përgjigjur detyrimit për të votuar leadershipin e ri. Është një garë që u mbyll siç u nisë, pa barabart, por është një garë për cilën jam i lumtur që ndeza shkëndijen e parë të saj. Ju rikthye gara Partisë Demokratike, fal kurajos dhe propozimit. Ky është kontributi im i parë në vazhdim manifesti politik për ringritjen e Partisë Demokratike do jetësohet dita ditës për ta bërë këtë parti atë që ne të gjithë duam, një parti e pastër, e hapur, e bashkuar dhe fituese. Procesi vërtet është fryma që nga me cilën do dalin sot demokratët nga ky proces. Partia Demokratike dhe antarësia e saj në një kohë fare të shkurtër kishin detyrimin për një reflektim shumë të madh. Është hera parë që një forcë politike shtrëngohet në pak kohë të reflektojë shumë. Ju faleminderit.